Rrek tek tak. Kush nder? Curri me fener, ditë e madhe, ditë zotit, po ditë e dielle, ditë e pushimit. Curri ka mendu për ju, për ata që e njohin Ramazanin, edhe ata që s'e njohin e kanë 1 euro copën. 9 copa 9 euro ose 1 euro copa ananasit. Jo kilja, copa ananasës, astanasës, jaranës, papaganës, currës, Ramazanës. Do 1 euro copa. E 10 euro, 1 euro copa. Purdha ose paqurkët. Grekos papaganës 1 euro paqeta e purdhave ose e paqurkave. Ar, ar, për e me kar. Hajvari, 5 euro dhe ka pak i vëllë. Do më, hajvarës apetitus krushës, urimi, kujtimi edhe haliti. Ta në mesfushor, po ta lënë hajvarin në dorë. Prej sa 4 orë, do që edhe parë në dorë. 5 euro është një kilo dhe ka pak i falë. Do më, hajvar për gra është i ëmbël. Do më, ka pak i dukatit për 5 lesh me vjerë për nej dashëm. 5 euro edhe ka pak i dukatit, do më, bash fitusin ka pak i, e shet për kilo. Dy hurme 1 euro. Që hurmës Dubajos, që të Dubajos. Le Dubajos e lufta atje. Dy copa 1 euro, do më, dy copa 1 euro hurme bio. 50 cent ose 5 cent copa e hurmës. Ananasin ata që dojnë me kërku, po në Ramazan të spehojnë dhe pehojnë, 5 euro konta e turshis dhe plastika folës. Bosh për njëri plastikës, edhe kofës, edhe kapakit, edhe vegës. Do më, spesa me kajmak, për iftar, do më, të munat në zejt, spesa me ngjyrën tonë me tira. Atë e luksin kullu. Dora shana prane, vetëm për 1,20 kila e dora shana prane. Kush e me arkën e ka një lej. Mandarina, 79 marë. Mandarinës, gërbeshës, jaranës, papaganës. 79 cent për një i ri, je po fterën arkës sot. Edhe mandarinës. Me 7 euro e 90 është arka. Dhe mon bosh për një i mandarinës. Vetëm me 7 euro 90. Salata, 7 cent metra, brokoli. Kumpia me tush, pa tush, që ka kumpia i? Ta kumpia kotjani derë me qilës. Do mon 1 euro është kilja. Ka edhe 5 cent ose 5 euro mrezha e kumpijit, 5 euro edhe kjepa. Mrezhën meni të firma Zeni Kumec, Gjakov, Rahovec, prezent në krajin e maj. Bornicët, kumlët për shtatë zone, edhe për qika si në single, të është kumla, a, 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 së kore ka së s'ka kësi kumla. Pjeshka pelesh, pjeshka palesh, Arar, pa e me shar, dhe më njerë gjysho copa e ananas, që që ananas, kokosit ma të lidhë. Avokado, që avokado, avokado. Patgjona, kasajeca, limona, limona me sheqer, limona pa sheqer, portokalli, 99 cent. Dora është në thënë, sëmborga, që me sëmborga, a, va, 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 sëmborga, po mishi ku me marrë. Kush pa bura, pjeka, që pjeka, këtu me lesh, se o lidhë, vata. Dhe molla për VIP, këtu e molla për raset rona, këtu e molla për raset lehta. Shkoj të mollat e me para. Molla për raset, ose molla për djepet. Dreza është. 2 euro paqeta që është dreza. 2 euro paqeta e drezës. Portokalli, 99 cent, molla, 1 euro edhe 1.2 molla. Veza 2.99, spanaki 2 euro, po pitën s'ka kush e bën. Do më 2 euro po është për një i spanakit. Ka hekër, cement, amatur. Spanaki po, pite kush e po. Ko me gjithë njerin. Do të bëjnë argat në lomë, ose me qutë të forragjit. Laj, laj, mos e do. Nuk është forragjit, hasion, janë nishi për brejka, për bukë. Mos pa ka hasion, s'ka brejka. Jesën pa pite. Qys, I love you diaspora. Mos harroni, anasi 1 euro, kpurdha 1 euro, dardha 20, molla 1 euro, edhe turshit ka 5 euro, të gjitha sallat për ditën e diellit. Dita dajës, gëzoni dajën, bleni ara dajës, mja thuj dajës ara, qysh, mja thuj ara. 5 euro, ara për dajën, se daja s'pjellin dajës, o lodh daja, bo oris daja. Qys daja, I love you, I love you diaspora, po shumë të letë, curri do shumë. Bena fronga, se ja nisi lufta. Qys!